Në muajt e largimit, le themi, të ministrit, ish-ministri Damian Gjiknuri, ka qenë debatuar shumë një tjetër koncension, që ishte zgjerimi autostradës Tiran-Durrës. Çfarë do ndodhë me këtë projekt? Ne nuk kemi një projekt për zgjerimin autostradës Tiran-Durrës. Në momentin e ndërtimit të segmentit, të gjitha studimet tregojnë që në momentin e ndërtimit të segmentit Milot-Fier, apo mosak ndërtimit të koridorit blu, pra nga Murishani deri në Kakavi, autostrada Tiran-Durrës do të humb sasin e trafikut që ka, pasi do jetë vetëm një destinacion, nga Tirana në Durrës dhe nga Durrësi në Tiranë. Pra nuk do ketë më rëndësinë nacionale që sot ka, sepse deri më sot, pra para se të hapesh te Elbasani, apo jo, se ne jemi frekuentues të rrjeteve rrugore që të gjithë. Pra edhe bashkë kur flasim, pavarësisht pozicioneve, ne mund flasim dhe si qytetarë. Deri në momentin kur i gjithë trafiku shkonte nga Durrësi, sigurisht, autostrada kishte një super nga kes, sigurisht që gjithë trafiku nga veriu në jug kalonte përmes një dalje jo natyrale nga rrjedha, sepse rrjedha kërkon zbresësh poshtë dhe jo të dalësh në perëndim të ulësirës perëndimore, dhe shkonte në Durrës për të aksesuar jugun. Me hapjen e autostradës Tiranë-Elbasan, ne pam që një pjesë e mirë e trafikut filloi të shkonte në drejtim të Elbasanit për kaluar pastaj në Peshin, Cërik etj etj dhe për dal deri në Rogozhin. Kështu që një pjesë e mirë e automjeteve që sot kërkojnë të aksesojnë jugun, nuk përdorin më fare si kalim Durrësin. Imagjinoni kur të kemi një autostradë të mirëfillt, shpejtësie, e cila do të nisë nga Murishani dhe do të jetë një hinkë e pastër e të gjitha daljeve të autostradave që ne kemi, pra të rrugës së kombit, do bashkohet me të gjitha autostradat duke mbledh të gjithë të trafik për ta çuar në jug ose anasjelltas, nga jugu në veri. Kush është funksioni në atë kohë i Tiran-Durrësit, i autostradës ekzistuese? Asnjë tjetër përveç se një rrugë lidhse përmes dy qyteteve shumë të rëndësishme, raportit ton ndërkombëtar të Durrësit me kryeqytetin e vendit. Dhe unë mendoj dhe gjithë ekspertët mendojmë që qoftë sasia e korsive dhe qoftë le të themi drejtimi i rrugës janë shumë mjaftueshëm për atë lloj trafiku, mjafton që të kemi mirëmbajtje të thella të herpasershme, si një rrugë mjaft e frekuentuar, por jo se do ketë një problematik për rritje apo për shtim kapacitetesh dhe korsish.